marksizmit ekstrem. Ligji kërkon që, ndër të tjera, barrën e provës ta ketë i akuzuari dhe jo akuzuesi. Në qoftë se ka një nen që shërben si neni i luftës së të gjithëve kundra të gjithëve, dhe ky është parimi i ekstremit marksist, i doktrinës, çdo njeri që nuk i pëlqen këtij apo atij apo këtij, mjafton të nxisë një punonjës apo dikë që të thotë se më diskriminoi, dhe ky tani duhet të provojë se nuk e ka diskriminuar. Kjo është përmbysje. Kjo është përmbysje. Përveç saj, siç keni lexuar, siç keni dëgjuar, është shkatërrimtar për sistemin arsimor. Faktikisht, faktikisht ua merr fëmijët prindërve nga fuqia edukuese e tyre. Vendos censurën dhe të dashur miq, ne duhet të jemi shumë të shqetësuar se një stinë censure që filloi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe që është përhapur dhe në Europë, është absolutisht një rrezik madhor për demokracinë kudo që ndodhet. Në Departamentin e Shtetit u krijua njësia anticensurë. Erdhën dhe e krijuan dhe në Shqipëri, në Ministrinë e Jashtme, në vizitën e tij, zoti Blinken, të vetmen marrëveshje përveç se t'u thoshte shqiptarëve që Edi Rama është një udhëheqës i jashtëzakonshëm, ishte firmosja e ngritjes së drejtorisë së censurës dhe pastaj krijimi i komisionit të censurës në parlament. Çfarë tregoi hetimi që bëri Kongresi Amerikan? Çfarë tregoi? Hetimi që bëri Kongresi Amerikan tregoi se këto njësi, këto merreshin me censurën as të rusëve, as të kinezëve, por thjesht të kundërshtarëve, të gazetarëve konservatorë, të televizioneve, të portaleve konservatore. Kjo u faktua. Ky ligj ka nenin e censurës. Do të flas urata për Adamin dhe Evën, apo Mullaj Hoxha për Ademin dhe Ajshën, apo Ivën, ata i thonë jo, dënohesh. Nuk është kjo origjina. Është tjetër. Pra, kanë vendosur ligjin e censurës. Gazetari, se gazetarët nuk e kuptuan, nuk e kanë lexuar ligjin. Kanë kthyer nenin e censurës. Tani, miqtë e mi, disa çështje janë çështje të ndërgjegjes. Martin Luteri u bë, ishte një prift i thjeshtë, por u bë njeriu ndoshta ndër më të pavdekshmit e gjitha kohrave, jo për tezat e reformimit, në atë sa teza që i gozhdoi tek dera e kishës, Por për qëndrimin para konklavit. Konklavi do ta hidhte në turrën e druve. Dhe ai u tha, kam shkrojtur vetëm ato që burojnë nga ndërgjegja ime dhe nuk ndryshoj asgjë. Çfarë duhet të them me këtë? Nuk mund të ndryshojë njeriu bindjet e tij, as fetare, as morale që ka. Nuk kemi bindje diskriminuese ne. Këto ditë kanë qarkulluar në media një deklaratë të ish kryetarit të shoqatës LGBT-së, se Berisha na ka ndihmuar. Absolutisht me ndërgjegje, me, me, me vendosmërinë më të madhe i kam ndihmuar, sepse jam kundër çdo diskriminimi. Po kjo nuk do të thotë të fusim kazmën. Dhe ata e dinë mirë shumë që unë i kam ndihmuar. I kam ndihmuar. Unë kam bërë, do, ne kemi miratuar ligjin, por dhe kam qëndruar kundër diskriminimit dhe qëndroj kundër diskriminimit. Dhe jemi shumë të vendosur. Po jo në këtë mënyrë. 21 vende, ta dini ju, ju lutem, 21 vende anëtare të Bashkimit Evropian nuk e kanë kaluar këtë ligj. Prisni. Të themi se kjo është politikë. Mirë. Po e ka hedhur poshtë ligjin gjykata kushtetuese franceze. E ka hedhur poshtë. E hodhi poshtë, jo ligjin, se shkoi ligji, po shkoi ky koncept, gjykata supreme amerikane. Dhe vetë gjykata europiane e drejtësisë, e Luksemburgut, jo e, e asaj, thotë se problemi i gjinisë, çështja, do çështja e gjinisë nuk buron nga e drejta europiane. Nuk buron nga e drejta e bashkimit, nga e drejta e bashkimit, fjalë për fjalë. Atëherë, pse mirë ti ke bërë këtë ligj, po pse e përjashton debatin nga ky ligj? Si e përjashton debatin nga ky ligj? Dhe pastaj merr dhe monton një seri mekanizmash për të sulmuar opozitën. Ja u ja u them këtu. Edhe një herë shembullin e Martin Luterit. Njeriu për ato që i ka ndërgjegje, ato i mbron dhe do t'i mbrojë gjithë jetën, pa asnjë lloj hezitimi. Sikundër nuk i them atij mos mbro ato që ato që mendon tjetrit. Çfarë ka këtu? Dhe në qoftë se këta nuk po kryenin këto që themi ne me këtë ligj, do ta debatonin. Do na thonin ne, jo, s'është censura, po se është censura. Po kush ai që mund të pranojë censurën? Si mund të pranojmë censurën? Miq, një gjykatës amerikan i padi, e kishte paditur qeveria, këta, qeveria e president Trump, i tha Kushtetuta është për të mbrojtur urrejtjen. Se ishte paditur që ka shprehur urrejtje. Kushtetuta është për të mbrojtur urrejtjen, zotëri. Pra, duhet të dëgjojmë ata që janë gardianë të, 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 të drejtave të ligjeve. Por këta e mbyllën në mënyrën më të turpshme, nuk lejuan diskutimin, krijuan atë që u interesonte, unë s'merrem me ta fare. Natyrisht, me të drejtat e opozitës, ne nuk mund të pajtohemi kurrë me këtë dhunim që i bëhet. Prandaj, mendoj që.